Alarmi kuq në stacionin ndërkombëtar Hapesinor për rrezikun e një përplasje të mundshme me mbetjet kozmike që po lëviznin me një shpejtësi prej 7.5 kilometrash në sekondë. Për fat të mirë, 4 minuta pas momentit kur ishte parashikuar që mbetjet të ishin afruar deri në 240 metra stacionit, 6 astronautët e pranishëm u autorizuar të dilnin nga dy anijet hapsinore Soyuz, ku kishin qëndruar të strehuar për rregullore emergjence. Alarmi ishte dhënë me shpejtësi që në orët e para të mëngjesit nga komanda hapsinore në Colorado të SBA-ve, e cila merret me vëzhgimin e të gjithë objekteve që rrotullohen përreth tokës, mbetjet kozmike dhe mikrometeoritët, përfaqësojnë një problem serioz për stacionin ndërkombëtar Hapesinor. Aq sa vendet ku qëndrojnë astronautët janë të rrethuar nga mburoja mbrojtëse që mund të rezistojnë goditjeve të copëzave me një diametër jo më të madh se 1 cm.